Përshëndetje gjithë shikuesve në rubrikën Opinion, jam e zotin Denar Biba, zëvendës kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zotin Biba, përshëndetje, mirëservet. Përshëndetje, faleminderit. Ka pasur një vendim sot të shumë pritur të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili natyrisht ka qenë në qendër të vëmendjes së opinionit publik edhe politik. Vendimi tashmë dihet me unanimitet, KQZ-ja vendosi që duhet të përfundohet mandati i zotit Kajmaku, por përpara se të shkonte KQZ-ja të mbyllej për vendim, disa antarë u shprehen dhe duket se pati një përpjekje për ta interpretuar atë vendim që do të merrej më vonë. Kishte rezerva nga disa prej jush? Patjetër, rezerva po. Tendencë për të interpretuar ose për të manipuluar jo në asnjë lloj rrethane, për fat të mirë dhe të keq, edhe të keq, të gjitha vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë live. Jo vetëm procesi i vendimarjes, po dhe procesi i arsyetimit që bëjnë antarët me njëri tjetrin dhe debati. Çka ju vënë në një pozicion? Natyrisht, prandaj thash që të mirë dhe të keq, të mirë për publikun sepse kupton mënyrën se si ne arsyetojmë për të arritur nga arsyetimi tek vendimi, por jo të rehatshme për ne, të cilët duhet ta bëjmë çdo mendim tonin publik. Për më tepër në çështje të tilla, të cilat janë shumë sensibël dhe që nuk i e implikojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve posaçërisht në pozitën e tij si KQZ, si institucion që merret me administrimin e zgjedhjeve. Ky pozicion, të themi publik i komisionit, është i detyruar në bazë të kodit zgjedhor, ndërkohë që ligji për dekriminalizimin, që e ka ngarkuar me kompetencë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, e vë komisionin në pozitën e një, të themi, gjykate, e një gati gjykate. Dhe unë sot edhe jam shprehur, dhe kjo ishte një ndër rezervat që personalisht pata sot, madje në një lloj mënyre po e përsëris këtu paçka se jam pikrisht në një media, kur kam thënë që ndoshta prezenca e medias për gjatë gjithë gjykimit nuk është korrekte, duke qenë se praktikisht mediat në gjykat nuk lejohen. As në institucionet të tjera vendimarse nuk lejohen gjatë gjithë kohës. Atëre, përse kjo ndosë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe aty theksova dhe sensibilitetin e çështjes, duke qenë se në rastet kur ne gjykojmë në bazë të ligjit dekriminalizimit dhe gjithë legislacionit që nuk kupton ligjit dekriminalizimit, preken thelbësisht liri dhe të drejta të individve. Në rastin konkret, zoti Kajmaku, po rast pas rasti individ të tjerë cilët kanë qenë aty dhe jeta e tyre personale ekspozohet. Dhe unë vërejta që duhet jemi të kujdesshëm dhe të bëjmë një... Ta ka marrë përsi për këtë momentin që kandidon për i postë natyrisht, të qenurit person publik, unë jam vetë një person publik, të ekspozon shumë ndryshe nga të qenurit njeri i zakonshëm në rrugë për të cilin qytetarët nuk kanë interes. Prandaj edhe ndër të tjera, ose elementi kryesor për cilin zoti Kajmaku u ndëshkua ishte sepse kishte dështuar ta ekspozonte problematika të jetës së vetë përmes formularit të dekriminalizimit dhe prandaj edhe u shkarkua. Por duke thënë këtë, pra fakti që personat publik janë më të ekspozuar ndaj publikut, nuk duhet i bëjë ata krejtësisht të pambrojtshëm, sepse çdo kush ka një minimum digniteti i cili duhet ruajtur nga institucionet publike. E qartë, po. Formulari i dekriminalizimit kërkon gjëra që kanë të bëjnë me deklarimin e kryerjes ose ndjekjes ose ndalimit të arrestimit për çështje që janë. Më lejoni të shpjegoj. Kanë bërë me vepra penale, nuk kërkon çështje personale të njeriu. Në rastin konkret, sepse rastit nuk i ngjet dhe në drejtësi detaj djalli qëndron pikrisht tek detaj, dhe detaj nga detaj ndryshon çështjen nga çështja, dhe në respekt të detajeve të caktuara ka njerëz në botë janë çështje të famshme, O.J. Simpson për shembull në Shtetet e Bashkuara, vetëm për një detaj dorashke u konsiderua i pafajshëm. Në rastin e zotit Kajmaku, vepra për cilën ai ishte arrestuar, hetuar dhe gjykuar, praktikisht nuk ishte nga gjykata greke, nga drejtësia greke, është vlerësuar që nuk është kryer. Po. Dhe zotit Kajmaku i është dhënë pafajësia. Po. Nga ana tjetër, kjo pafajësi i është dhënë kohë më pas, shumë kohë më pas
pas dorëzimit të formularit, në këtë pikë, në momentin kur ai e ka dorëzuar formularin, praktikisht ka gënjur, nuk ka tre, për ta thënë eufemizëm, nuk ka treguar të vërtetën përpara qytetarëve në mënyrë që tregonte që unë jetën time kam qenë arrestuar për një vepër të caktuar penale. Prandaj për këtë ju të pesë në komisionin qendror të zgjedhjeve morën të njëjtin vendim. Tani për këtë vendimi që ju nuk e diskutoni, me ç'kuptoj as pak. Ju keni diçka apo jo në frymën e këtij ligji. Pra që ky ligj prek të gjithë thoni edhe njerëz që ndoshta debati që u bë në komision dhe një ndër nisë është diçka mbi kompetencat e komisionit ndoshta. Absolutisht, unë e thash. Ju me sa kuptoj e keni ndjekur, po ta bëjmë prezente edhe për publikun që ndoshta nuk e ka ndjekur, në bindjen time dhe të gjithë kolegëve apo për të qenë korrekt të shumicës së kolegëve, ka një mospërputhje midis rregullimeve të ligjit dekriminalizimit dhe të vendimit që ka dalë. Për ta shpjeguar më qartë, legjislacioni që rregullon për dekriminalizimin në Shqipëri përbëhet nga norma kushtetuese, ligji i dekriminalizimit, vendimi i kuvendit që ka dalë në zbatim të ligjit dhe formulari i përkatës që mbushin të gjithë subjektet, unë një ndër ta dhe deputet, kryetar bashkiak, bashkish, këshilltar bashkiak e kështu me radhë. Ndërkohë që ligji parashikon veprat përkatëse dhe thot ndalohet të kandidojnë apo të zgjidhen individ që kanë kryer 1, 2, 3, 4, 5, mbi 70 vepra penale të caktuara të specifikuara, jep edhe ndalesën tjetër, se ka dy lloj ndalesash, ndalesë për vepër dhe ndalesë për kozgjatje dënimi. Ka të tjerë cilët nuk mund të mos kenë bërë këto vepra, por për shkak të masës së dënimit gjithashtu ndalohen për një periudhë të caktuar kohore, jo për gjithë jetën. Shumë pak janë ata që ndalohen për të gjithë jetën. Nuk parashikon rastin e deklarimit ose të themi të mos tregimit të vërtetës në formularin përkatës si vepër penale dhe si rast për shkarkim. Kjo parashikohet nga vendimi. Në këtë pikë, vendimi i kuvendit ka të ikaluar ligjin dhe ka caktuar një rast të ri shkarkimi. Pra në rast e ligji thot, shkarkohesh nëse ke konsumuar këtë vepër, ose shkarkohesh nëse je brenda periudhës së ndalimit sepse je dënuar me X vite burgim, vendimi i kuvendit, që është një akt nënligjor, shton një normativ të re materiale dhe shton dhe një shkak të ri shkarkimi që është të gënjyerit në formular. Okay. Kjo është qartësisht në kundërshtim me ligjin. E them, e kam thënë disa herë, e thash edhe sot paradite, e them edhe nga studia juaj, dhe do vazhdoj të them që vendimi i kuvendit në këtë pikë vjen në kundërshtim me ligjin, po të kuvendit të Republikës Shqipërisë. Çfarë mund të bënte komisioni qendror i zgjedhjeve? Okay, asgjë. Asgjë pra. Asgjë. Ne jemi operator të së drejtës. Megjithëse ose tani nëse hodhet poshtë një dekret presidentit, mund të filloni të interpretoni dhe ligjet, nuk e di. Dekreti presidentit dhe unë sot e thash, ishte një akt individual dhe në bazë të kodit të procedurës administrative, një institucion, në atë rast komisioni qendror i zgjedhjeve, jo vetëm që kishte të drejtën ligjërisht, po kishte edhe detyrimin të vlerësonte ligjshmërinë ose jo ligjshmërinë, jo kushtetueshmërinë. Ka disa njerëz që dhan për studio televizive kanë thënë KQZ-u sol si gjykatë kushtetuese. Askush nuk tha që vendimi nga KQZ-ja flasë që dekreti i presidentit është antikushtetues. Ne kemi thënë thjesht është në kundërshtim me ligjin. Por ne e kishim atë tagër në atë rast. Ka njerëz që kanë Kjo mbetet e diskutueshme, por në bindjen time dhe tashmë edhe për kënaqësinë time dhe të Komisionit Venecias, dhe Komisioni i Venecias në raportin e tij ndau absolutisht e theksoi të njëjtin qëndrim me KQZ-n. Në rastin e vendimit kuvendit për dekriminalizimin, ky është një akt normativ dhe Komisioni qendror i zgjedhjeve nuk e ka mundësinë të shprehet përveç se në mënyrë të tillë, po kjo ka vlerë vetëm morale, kjo shpreha që bëj unë tani, sepse ligjërisht unë ose e zbatoj, ose nuk e zbatoj. Atë ishim të detyruar të zbatonim, Zoti Kajmaku u largua nga detyra. Zoti Zëvendës Kryetar, Partia Demokratike i ka kërkuar shprehimisht Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të vepronte për rastin Kajmaku. Është ndjerë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve
në një farë trysnie apo nga ana tjetër, në momentet kur ju umblodhët ose kur është diskutuar se çfarë vendimi do të merrej. Keni pasur gjithashtu ndonjë udhëzim nga pala tjetër se çfarë duhet bënit? Natyrisht nuk ka pasur, pasi mund të imagjinohet një gjë të tillë. Por letra e sekretarit përgjithshëm me zotit Bardhi, drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ishte pa asnjë dyshim një formë presioni ndaj një institucioni të pavarur. Dhe më vjen shumë keq. Natyrisht është për të përgëzuar në këtë proces të zotit Kajmaku, është për të përgëzuar Partia Demokratike, sepse ishte iniciatore, si duket pati indicjet, pati informacionet, dhe shkoi për te mundësisë së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne në fakt përpara zgjedhjeve, për te prokurorisë, për vetëm Partia Demokratike që është duke nxjerr këto raste njëri pas tjetrit. Po të mos ishte Partia Demokratike, këta do të ishin gjithë kryetarë bashkisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka bërë filtrimin e tij për zotin Kajmaku dhe për të tjerët. Dhe ne kemi dokumentacion, cilin fare mirë mund t'ja ofrojmë në dispozicion, ku ju kemi kërkuar institucioneve shqiptare, jo të huaja, për të qenë korrekt, të na shprehen në lidhje me se si është situata penale e këtyre individve. Dhe nga institucionet shqiptare, në rastin konkret, ka ardhur përgjigja i padënuar. Në këtë pik, u lejua vazhdimi i konkurimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka asnjë lloj mundësie, asnjë lloj mundësie që të ketë kontakte apo të ketë informacion se çfarë kanë bërë qytetarët shqiptar jashtë shtetit. Në këtë pikë Partia Demokratike është realisht për të përgëzuar që iniciojë këtë gjë, por nga ana tjetër më duhet ta pranoj me sinqeritet që letra ishte e tepruar, ishte nuk po them le ta lëm tek një lloj presioni. Po është nga që Partia Demokratike vuri re një zvargje të veprimeve nga Partia Demokratike te prokuroria, nga përgjigje prokurorisë te letra ndaj KQZ-s, dhe pastaj KQZ-ja që merr do mbidhemi pas disa ditësh. Ne jemi mbledhur ligji thot përpara brenda 10 ditësh, ne jemi mbledhur duhet këtë ardhur të përpara 4-5 ditësh letra, pra ne jemi mbledhur në kohë rekord. Në kohë rekord. S'ka pasur pra asnjë pengesë, asnjë verifikueshme. Përpjekje. Datat janë aty, është e verifikueshme, as Partia Demokratike nuk u ankua për këtë. Thjesht solli atë letër që ishte pa vënë. Pat edhe një moment tjetër dhe pastaj do kalojmë në tema të tjera që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore. U duk sikur në diskutimin e hapur për mediat, pati tendencë aty për ta rikthyer edhe një herë çështjen tek prokuroria. Si u ndryshua pastaj mendimi për të shkuar në një rezultat 5-0? Një nga kolegët pati propozimin që ti kërkonim dokumentacion shtesë prokurorisë. Nuk është hera e parë, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve edhe po ta kishte pranuar kërkesën e një prej anëtarëve, nuk do është se do të bënte diçka që s'kishte ndodhur ndonjëherë, e kemi kërkuar dhe në disa raste të tjera. Të paktën në rastin e zotit Akif Rakipi më kujtohet fare mirë që i kemi kërkuar informacion shtesë prokurorisë. Më së paku duke prezumuar që ne vërtet jemi jurist, po nuk jemi jurist penalist apo profesionistët të drejtës penale, në rast se ne na vjen nga prokuroria që një qytetar shqiptar ka kryer veprën X, në këtë rast qarkullim i monedave të falsifikuara sipas legjislacionit grek, ne duhet ta dim kjo vepër kujt vepre penale i korespondon në legjislacionin shqiptar, në mënyrë që të kuptojmë se si është në lidhje me dekriminalizimin ky individ. Dhe gjëra të tilla mungonin në informacionin dhe në vendimin e prokurorisë përgjithshme. Do të bëva qarkullimi i parave false është vepër penale, nuk besoj është vepër civile në ndonjë vend. Natyrisht që është vepër penale, nuk kam asnjë lloj dyshimi për këtë, po duhet të identifikohet neni i sakt. Dhe këtë gjë nuk mund ta bëj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ose atëre prokuroria të hiqet më njëan, edhe le të merremi ne nga fillimi deri në fund. Por nëse prokuroria ka kompetenca në lidhje me dekriminalizimin, atëre le t'i bëj ato në maksimum. Akoma më tej, në bazë të ligjit për dekriminalizimin, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ligji kërkon që të disponojë vendimet përkatëse. Në këtë rast, kolegu kërkoj që të dispononim vendimin me të cilin gjykata greke kishte autorizuar arestimin e Jorgo Totos alias si zoti Kajmaku. Në këtë pik, ligji e kërkon, mirë do t'ishte ta kishim në dorë. Ne të tjerët, jo kolegu,
që e kërkoj këtë gjë, i cili pastaj u bashkua me mendimin e shumicës, e morëm të mirë qënë dhe në këtë pik ja lam krejt përgjegjësinë prokurorisë, le ta mbaj prokuroria, nëse prokuroria ka gabuar me vendimin që ka dhënë, përgjegjësia e saj, ne kemi besuar institucionin e prokurorisë. Po mirë do ishte, dhe e them, përfitoj nga rasti ta them, që prokuroria herë tjetër të mos sjell dosje të cunguara. Në fund të kësaj bisede, zoti Bio, do të pyesja pak më gjërësisht edhe për reformën zgjedhore. Besoni ju që Shqipëria mund të ketë ndonjëherë një administratë zgjedhore të depolitizuar? Në mënyrë, nuk di ta them, dhe ju kërkojnë ndjes paraprakisht, po më së paku të pa informuar, ju dhe të tjerë, i vendosin të gjitha shpresat tek ideja e një administrate të depolitizuar, ndërkohë që përvojat botërore dhe të vendeve demokratike janë të gjithë varrëlojshme. Ka vende të tjera demokratike, shumë demokratike se Shqipëria, të cilat e kanë të politizuar gjithashtu administratën. Por natyrisht politika atje është shumë më e fisme. Është e tillë që nuk ka në mënyrë të vazhdueshme antagonizëm, përplasje, klima atje është shumë më qytetare dhe kështu me radhë. Prandaj edhe ti, më ka ndodhur personalisht që kemi shkuar të asistojmë për zgjedhje në Finlandë, në Belgjikë, në Zvicër, dhe ne nuk kemi kuptuar që ka zgjedhje, as banderola, as mitingje, as kështu me radhë. Qytetarë që nuk kanë asnjë lloj me dëshirë shkojnë dhe me dëshirë ofrohen që të numërojnë votat, të jenë pjesë të komisioneve e kështu me radhë. A mund të bëhet kjo në Shqipëri? Për sa kohë që ekziston si praktik në vendet tjera të botës, natyrisht meritjen e edukimit qytetar mund të bëhet me patjetër edhe në Shqipëri. A mund të bëhet sot? Sot. Unë dyshoj dhe unë jam skeptik në lidhje me reformën. Ka një presion edhe nga ndërkombëtarët për një reformë zgjedhore, por në rast se me reformë zgjedhore do nuk kuptohen vetëm 2-3 andra diku në një nen, diku në një nen tjetër, pa lëvizje substanciale të tipit sistemi, të tipit depolitizim i komisionit, duke filluar ndoshta që nga komisioni i qendror i zgjedhjeve deri tek antarët më të fundit të komisionit zonale. Atëherë kjo nuk është reformë. Po është thjesht një disa amendamente sa për të shtyrë radhën edhe për t'ju thënë ndërkombëtarëve që ja edhe kryem dhe këta. Një tik në kutin për katëse. Së zbive, faleminderit që gjithë të komëtarë në studio sot. Faleminderit. Mirë, shkërëm në një apësirë publicitare, faleminderit që në ndoqët.